Nderuar shikues, sigurisht jemi rikthyer në studio për të vjuar edhe më tej pjesën tjetër të emisionit ton, kemi edhe pothuaj se një orë, jo e plot, sigurisht, me gjithë se kemi të ftuarin për ditën e sot me bi temën e shëndetësi, sigurisht, kësaj periude kemi folur shumë për shëndetin, por me gjithë atë kemi pas munges të emisionit shëndetit, ku besoj që tash më ka startuar edhe aji, dhe besoj që do të fokusohen i pak më tepër në atë pjesë. Me gjithë atë, do të flasim për punën të cilën e kryen, është një motër medicinale, e cila ka përvoj punë për tuaj se 23 vjetë, dhe sigurisht që do të di shumë mirë të na elaboroj punën profesionale të sajtë të cilën e bën, dhe me ne në studio është Ziba Boka. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Faleminderit, kënaqësia është e jona që sot së bashku me ne të tregosh mbi eksperiencën tënde dhe 23 vjeçare dhe mbi ato peripecit të cilat keni kaluar dhe do të thot ajo gjendja e cila është sot dhe si ka qenë atëherë, sigurisht do të bëjmë një konspiracion të gjerë mbi këtë çështje. Po. Fillimisht ju sjell përshëndetje të përzemërta nga Tetova. Këtu në Shkup, kënaqësia është edhe imja që jam e ftuar në një emision të televizorit tuaj. Është kaq prestigjios, mua më pëlqen për herë si televizor. Përshëndetje edhe juve këtu në studio, të gjithë shikusit që na shiqojnë edhe të tjerëve, përshëndetje të përzemërta. Kënaqësia është jona, faleminderit. Megjithatë, të gjithë dëshirojmë ndoshta të dimë se si e filloni dhe si e përfundoni një ditë. Një ditë zakonshme me dinamikën e madhe. Jo ajo e shtuna dhe e diela e cila ndoshta edhe është pushim për shumicën. Po, për shumicën është pushim, domethënë. Edhe për ne është pushim, po kemi obligime të tjera familjare që duhet patjetër t'i krijojmë edhe ato. Si nona, si femra, si bashkëshorte. Kështu që dita ime nisëm prej në mëngjes, domethënë nisim për në punë ora 8. Fillon puna, kështu që pacientët na presin. Edhe para njave, domethënë kanë problemet e veta, kërkojnë ndihmën tonë. Dita është ngarkume, stërngarkume nga njëherë me pacient, kështu që koha kalon shumë shpejt. Ashtu është. Me gjithë atë, shumica prej nesh jemi mësuar që të dëgjojmë termin motor medicinale, por ndoshta edhe shumë pak prej atyre kanë informacion se çka do të thotë. Ndoshta ju ngatrojnë edhe me mjekun profesional ose kërkojnë do të thotë ato përgjegjësit siç i ka edhe mjeku. Çfarë pune kryeni? Po, teknik motor medicinale, edhe tash në anglishten kemi edhe, do me thonë, teknik medicinal që dalohen. Tash në i dalën teknik femër dhe mashkull, po fillimisht tham kështu se motra ka një përgjegjësi të veçantë, edhe në shoqëri, edhe në punën ku e bënë si motër, sepse ka punë me pacient. Duhet pacientin ta shoqërosh, të krijosh një ambient, krijoj një komoditet pacienti kur të vitë mjeku, të jesh humane, së pari motra duhet të jesh edhe fizikisht, po edhe psikikisht e shëndosh dhe të ketë arsim adekuat për punën ku punon. Motra. Motra tjetër përgjithësi ka të nditën duhet punoj. Kemi një administrat të stërngarkuar në mjekësi tash, edhe pa tjetër që motra të angazhohet pak më shumë se mjeku, se mjeku është i obligum të krijoj kushte për ta shiqur pacientin më mirë, më në detajisht, të miret me pacient, jo me administrat. Po tash mundohemi edhe ne ta bëjmë atë punën e mjekut, ti ndihmojmë, jo punën e mjekut, po ti ndihmojmë në administratë. Tjetër motra ka përgjegjësi për shembull të japë infuzione, të japë injeksione, të miret me pacientin në pritjen, për cilën e pacientit, të jemi sa më human, të jemi sa më mikpritës për pacientin, të krijojmë një atmosferë të mirë, të ndjehet të mirë pacienti si në shtëpi vet, jo te mjeku, se tash kemi një përvojë të hidhur mbaj mend si fëmijë, shkojshin te mjeku në kohën e komunizmit të flas, si më shkuan në polici. Fiks ajo është edhe më kujtohet ka njëherë dhe asnjëherë nuk mundohem ta bëj ata se vet jam ndjej keq kur kemi shkuar te mjeku. Tash dosjendë janë ndryshuar goxha, po ka ende, po mirë është, mjekësia mirë është, foli për të ne, të mjekësia primare.
Ashtu është. Mbas edhe friga e njerëzve tek mjeku për të shkuar ju ka ngelur pikërisht për gjatë asaj periude, kur edhe pa. Nuk janë trajtuar ndoshta edhe si njerëz. Mbas ta asaj që kanë shkuar, kanë trokitur në dyert e mjekëve ku ata kanë pasur nevojë dhe janë keq trajtuar në mënyra të ndryshme duke i anashkaluar ato për të marrë shërbimet e nevojshme. Po, pikërisht ajo, edhe unë asnjëherë më shkon ndërmjet. Sa herë diçka tham, jo se boj kush. Asnjëherë nuk e boj diçka, për shembull, që unë jam gjë keq si pacient. Ashtu. Edhe motra duhet ta ketë atë shkallën e lartë besueshmërisht të pacientit, të ruaj sekretet e profesionalizmit të pacientit, ose të kundërtën, nëse është diçka në interes të pacientit ose të familjes, mund t'i zbuloj sekretet. Përndryshe duhet ta ketë atë shkallën e lartë besueshmërisht sekretit profesional të punës që bëjmë ne. Ashtu është. Megjithatë është kjo periudha kur shumica e mjekëve, shumica e motrave medicinale, shumica e njerëzve të cilët punojnë në shëndetësi, po fokusohemi në këtë, po marrin vendet europiane kryesisht e kanë si pikë synim Gjermaninë për shkak të ndoshta kushteve të mira të cilat ofrohen ose ku e dy ne çfarë. A ka mungesë të kuadros së motrës medicinale në përgjithësi? Shihni sigurisht ju nuk koncentroheni vetëm në punën ose në ordinancën në cilën jeni ju. Sigurisht keni edhe kolegë të tjerë të cilët i bartin bisedat me zvete dhe tregojnë mbi këtë çështje. Si zakonisht po, ulim i pim kafe në njerë më njësë ose më vonë kur kemi kotë lirë i bisedojmë këto tema. Po, është evidente ajo që me të madhe largohen rinia, motrat medicinale, mjekët, është mungesa tash e kushteve, e rogave. Rogat shumë pak janë minimale. Te ne, për te ne në mjekësi që jemi privat, thënë kushte janë diçka më të mira. Flas, po unë u kisha sigurut mos shkojnë, mos talon vend linjen, du të kontribojnë në vend, të kontribojnë familjes, të kontribojnë shoqëris, të ndimojnë njëni qetrit, se në Gjermani ose diçka kanë qenë. E di, mua s'më pëlqen ritmi i punës në Gjermani. Mu më pëlqen të ndimoj vend linjes, të ndimoj familjes, të ndimoj shoqëris, për atë edhe kemi kri shkollimin për të ndimu. Është profesion human për të ndimu. Me gjitha të duhet mbjetuar edhe të tjere të cilët ndoshta me këto pagat minimale edhe nuk mund t'ja arrin qëllimin, me gjitha të edhe tashmë janë hapat e suksesit ku vinë dhe të në rritjen e pagave gjithandej, por me gjitha të është diçka shumë konstante dhe duhet diçka më tepër. Por me gjitha të mendoni se nëse kjo avaz ose kjo gjendje vazhdon për 10 vjet ose ku e diun e çfarë, do të kemi do të rënje drastike të shërbimeve të cilat mund t'i kryejnë mjekët, motrat medicinale dhe shëndetësia në përgjithësi. Sigurisht, sigurisht nëse vazhdon kështu. Nëse vazhdon kështu, sigurisht që do ketë rënje drastike të mjekëve, që do jetë deficitar numri i mjekëve në Maqedoni, edhe i motrave sigurisht që do jetë. Në mjekësinë, domethënë spitalore, domethënë mungon kuadra. Mungon kuadro, po ta shpritit të ripunsohen matra të reja. Ka informata se do punsohen për reparte ku ka nevoj për matra, edhe për mjek besoj. Ok, mos tjetë kjo ndoshta një optimizëm për gjithë ata të cilët po na ndjekin këto momente dhe që ndoshta ka nisur këtë rrugtim. Punoni, mësoni, sepse të ke fundit vlerat e juaja nuk mund t'i merë as kusht tjetër dhe sigurisht pozicionet e juaja do të ngelen çdo herë të juaja. Po, është një thanje, dhe me thonë, guri i rand peshon për herë në vend-vend. Vlerën, ja din njerëzit e tu, ta din njerëzit e tu. Rethi edhe se Gjermania nuk e një as havën, as zibën, as pot një si person që du të punojsh. Ashtu është. Gjapish maksimumin për të punu, për të të vlerësu. Po, edhe në fakt është një diçka tjetër interesante që shumë shpesh e kam hasur të njerëzit në përgjithësi. Edhe pse jeni të dy gjinit, për sëri termi motor medicinale ngel i njëjtë, sepse nuk është që vetëm femrat punojnë të drejtim që ne themi motrat medicinale, janë edhe meshkuj ata të cilët kryen do shta punën e juaj, por e kanë të njëjtin, si të temi, titull. Pse ndodh kjo? Shife, në gjuhën angleze është termi njëjtë, dhe më thonë. Po në gjuhën shqipe, më falë, ka një term që dalohan prej motrës edhe teknikë medicinal, ose vla medicinale, përdorim ne. Ashtu? Po. Sepse në përgjithësi këtu në Shkup, po them, sepse ndoshta dallon edhe tetova nga Shkupi, çdo rre them motor medicinale, në fakt edhe është gjinia tjetër e kundërt. Po, po është ky term që mund t'i dallosh teknik dhe motor medicinale. Po.
Okej, okay, atëre kuptuam. Në të tovë ka dalë diçka tjetër, besoj që edhe shumë shpejt edhe të ne do të arri kjo gjë, kjo ndryshim dhe ne do të marim dhe praktikojmë gjitha gjërat. Me gjitha të, puna juaj besoj nuk është e lecë, për skaj gjitha atyre angazhimeve profesionale të cilat i keni të t'i bëni gjatë ditës, duhet të merreni edhe me njerëz. Njerëzit në përgjithësi nuk janë të njëjtë. Se cili ka galjen e vetë, se cili ka dhimbjen e vetë, se cili vjen me mendime të ndryshme, si që potencuam edhe pak më herë, ndoshta me ato të koedione të para 20 viteve, 30 viteve e më tepër, nëse mund të themi. Si mund ta përballosh gjithë këtë situatë, gjithë këtë stres? Atë ka ndodhur ndonjëherë përgjatë gjithë këtyre viteve, thuash aman se po shkoj të shtëpia? Të them drejtën, jo. Të them se po shkoj të shtëpia, jo. Po, ka. Normalisht, ka njerëz natyrave të ndryshme që vinë edhe të ne. Po, i menaxhojmë mirë, se pacienti është, ka të drejtë për erën. Mjekësia e ka të termë. Pacientit të drejtë ka gjithdo erë. Edhe, me vinë pacienti i smurë ka njëherë edhe mu më vjen shumë mirë, kur ndo një pacient vitë që shafësat. O, ka edhe nga ta? Pa, që të ka. Se përse gjithdo herë trokasim në dyër të shumë. Kur vitë e ju thot edhe, më kalon edhe dhimbja edhe smundja, vi ka njëherë që shafë, veç që shafë, edhe shkë mu më vjen shumë mirë, edhe mjeku në kemi shumë të mirë, flasë për ambulantën të poliklinikën tonë, është shumë njëri, pëse pari du të jesh njëri, pas taj është në pyqe profesioni. Sigurisht që po, nëse nuk e ke njërzi në vetët të mbjela, atër gjithë shka shkon kotë. Edhe kemi në varë ndo një ditë është shumë e të ngarkume me pacient, po mirë, ngarkohet ka pak truni, po relax, pas taj... Sigurisht, e kemi kohën e lirë, pas taj... ku gjithë se cili do të t'i kushton vetë. Po, kemi edhe kolega t'i afer, kalojmë edhe kohën e lirë bashkë, pim kafe, kemi shumë një unitet, shtëpja shëndetit, flasë për shtëpjën e shëndetit, një unitet për bashkët shumë kemi. Asë njerë se jemi, dhe me thonë, konkurent aty. Nuk e ndjej konkurencën unë, për shembull, kemi 16 ambulanta funksionojmë, në shtëpjën e shëndetit për fjallë, shumë mirë ja kalojmë. Kur kemi ko qeshim, folim, pim kafe, shumë mirë. Bashkëpunimi është ai i cili... Nivel, është shumë nivel. Kemi edhe kolegët e tjerë të ndihmës shpejt që duti, përshëndes posaçërisht ato, na ndihmojnë çdo rast dhe i kemi shumë kolegë dhe shok të mirë. Okej, okay, përshëndesim edhe ne edhe për punën e palosshme të cilën e bëjnë edhe ata edhe ju sigurisht. 23 vite përvojë, e potencova pak më herët, kush e di çfarë raste keni pasur, kush e di çfarë peripeci, nëpër çfarë bariera keni kaluar. Po diçka të veçantë, diçka interesante e cila ju ka ndodhur gjatë gjithë kësaj. Poliklinika jonë daton nga viti 95. Kemi kalu krizën e Kosovës. Kemi kalu krizën e Maqedonisë. Kemi pas pacient shumë dhe mbaj mend në krizën e Kosovës, kemi pas një rast shumë të rëndë me një shok anafilaktik prej baktrimit që ishte. Ana, i spjegoni pak më tepër këtë, sepse ndoshta shikuesit nuk e kuptojnë mirë se për çfarë po bëhet. Shok alergjik është. Shok alergjik. Po ne, në termi i mjekësisht është shok anafilaktik, që është më i rrezikshëm ndër alergjit. Të njëjtin e kam përjetuar vetë për vllahun tim, son është i nxjerr. Edhe shumë çmoje kur vin pacient me alergji ose me diçka tjetër, se e ndjejnë në shpirt ata. Edhe ishtë pacient që një refugjate e Kosovës e Prishtinës, mbajment, e ardhë me një alergji të baktrimit, po i kemi shërbi, kemi pas një mjek nga Shqipëria që shumë ka kontribu gjatë krizës Kosovës. Edhe krizës Maqedonisë po ashtu, shumë. Shumë e mbaj si penkat punë, po e shpëtu më pacientën. A është më rëndësishme? Më rëndësishme, a shpëtoj pacientja shumë mirë e kaloj ato se ishë në gjengjit kritike, më të vërtet. Baktrimit, që se mendon njëri që nga baktrimit këtë alergji. Kështu që shumë se ndë mbajme dhe të mira edhe të hidhur, ato, me thonë dhe krizës to. Kemi kontribu, poliklinika jonë ka kontribu me të vërtet shumë. Edhe krizës Kosovës, edhe krizës Maqedonisë. Dhe jo rrasish do të tjeni në treg nëse mund të themi 22 vite vetëm ju me përvoj, pa ato të tjerët, kush e di sa? Galaksia është saq, fillimet e galaksisë janë pre fillimit unë. Ok, atë nga 95-a që i bje 22 vjetë për 23. Pa, që ashtu diçka. Ok, për s'ka gjithë kësaj,
A mendoni që si e ndjeni vetën në fakt kur edhe pacienti, si që potencuat pak më herët, e shpëton nga vdekja, ndoshta ose nga vetë sëmundja? Si ndjeheni ju, sepse ne ndjehemi mirë kur shohim se dikush është shëruar nga një sëmundje të cilën e ka pasur më herët? Po, shumë është ndjenja e mirë ajo. Të shpëtoj jetën është shumë ndjenja e mirë. Edhe kur zbulosh diçka një sëmundje, unë shoh mjekun tonë, kur zbulon diçka, ndjehet shumë mirë. Kam zbuluar, ke shpëtuar një jetë, domethënë. Është ndjenjë që nuk mund ta përshkruash. Megjithatë, edhe ne jemi njerëz dhe ndoshta edhe ju keni emocione për skaj ndonjë lajmi të hidhur të cilën e merr pacienti. Ju ka ndodhur që ndoshta të qani ose të jeni me dhimbjen së bashku me atë tjetër, patjetër e ndjej bashkë me pacientin e ndjej. Edhe kam atë veti të keq që ndoshta që shpesh herë ndjej në shpirt çdo gjë. Po megjithatë kur ndjehet diçka në shpirt, nxjerr edhe diçka të mirë, për atë edhe bëni punën mirë. Po, po. Në këtë aspekt. Por 23 vite më parë, nëse nuk do e kishi pasur këtë profesion të cilin e keni sot, çfarë mendoni se do të kishi qenë diçka tjetër? Se cili ka opcion të dytë, ka opcionin A dhe opcionin B. Normal. Unë të thamë drejtën, nëse nuk do isha ba, po të them drejtën, e ndjej këtë profesion që e kam. Edhe do isha ba o tenisere, kam pas qif, qef sportin, tenisere, idhull dhe kom pas Shtefi Graf, Monika Selesh që ishtë më vonë, që për fatë keqë karjerën e mbili herët, ose politikane që do të kisha kontribu diçka të mirë për popullin tim. Se cila nga këto e ka atë veqorin e vetë, kështu që pas ke përzgjedhur shumë interesant nga tenisere në një politikane dhe diçka të ngjashme, por të ke fundit, jeni më të po. E punoj punën tim e prapë. Sigurisht që po. Me gjithë atë, nëse e krahasojmë atë periudën kur ju jeni punësuar, para 23 viteve ndoshta, është një periudë kogja e gatë nga ajo që jemi ne sot. Ndoshta atë njerëzit kanë qenë pak më të konservuar nga ajo që nuk i kanë lënë shumë femrat të shkollohen, të arsimohen, të punojnë dhe kështu me radhë. Sot nuk e kemi atë kompleks, se cili që e ka punën e vetë shumë mirë, ma dje dhe nuk i lënë që të qëndrojnë vajzat në shtëpi, me çdo kusht dëshirojnë që të punojnë, të jenë zojat e vetvetes kështu. Pa. Në atë kohë, sa keni pas për krahje dhe sa ka qenë e rëndësishme për krahja e familjes në atë kohë që ju sot të keni këtë përvoj kaq të mirë në jetën e juaj? Shkollimin e mesëm kam fillu në vitit 85, më thonë, 88-89 kam kry. Në atë periudh, ishte për krahja familjes pa, se unë rrjedh nga një familje intelektuale, ndoshta edhe keni dëgju për Recep Vakën. Sigurisht? Po, jam familje Recep Vakës. Vinë nga një fshatë, do me thonë që është në Sharë, Shqipkovica, e keni dëgju. Po. Edhe kështu që ishtë për kraje familjes, ta maksimum baba, në ka qenë për herë, ai qili në ka stimulu për shkollë. Arsim dash. Vetë shkollën fillore ka kri më pas një periude, në mbaj mentu si fëmi shkon të e krinë të shkollën filare në të tafë. Edhe në atë ko ishtë transporti një ishte shumë problematik. Dushte të presim, dhe me thonë, më njësit në kishim të caktu morarim, po kur dishim për shkollët të mlideshim pat tjetër, kretë nëzonsit për të shkojna në shpi. Ishtë dimri, vinte dimri, ishte pak marrant, edhe në shkollë, vënoshim ka njerë, po mirë kuptim kishim. Mbaj mend, une në gjeneratën time, kemi qenë femra më shumë që jemi shkollu. Mësë të thamë kështu një 10-15, po. Edhe me një klasë ishim 5 në zonës, po ishim shkëllqyshëm nga fshati janë. Edhe sot janë mjek më eminentë në Gjermani janë, di kolegi kanë, në Berlin, njëri është reumatolog, njëri është ginekolog, kemi dhe mjek qirë nga Shqipkovica që funksionon në Zvicër, në Gjermani. Është një gjenerat, do me thonë, e pare ishë që kishë një efori matë madhe qkollimit. Ishtë i rëndë, do me thonë, edhe sistemi ishtë atërë, pa më ndryshe, të të ndrytë në vitin e 4 kemi kry në gjuhën Macedonë. Ashtu? Pa. Sa ka qenë e vështirë dhe të transferoheni me një herë? Shumë keq, të thënë drejten, kemi kri maqedonisht. Unë e disha pak gjuhën maqedonishtë, se kam pas qef gjuhën, po ishtë... Të cilët nuk e kanë dinë, dhe ka qenë problemi madhë. Problemi madhë. Po tashe kemi pas një profesoresh maqedonë, po ishtë shumë e mira, jo? Edhe Allah respektoj se ishtë shumë e mirë, usilte shumë mirë, po ajo
ndryshimi gjuhës i rëndë, i rëndë. Edhe punësimi pas ta ishte i rëndë. Në basë kryerës shkollës mesme, ju detyroshet të punësh privat për të vazhdu profesionin, të ushtrosh. Ok, të rikëthemi sërisht në konkret shëndecis, me ndoni se ka munges të gjerave në shëndeci, qka i mungon shëndecis, me ndoni, si e shihni këtë aspekt, dhe ndoshta nëse në tarnë do të kishe pasur mësi tjesh, pse jo ministre e shëndecis, cilja kishë qenë gjeja e partë të cilën do e kishit investuar, ose të cilën do e kishit hequr nga gjithë kjo sistem? Pikë së pari, kryojnë kushte matë mira, spitalit, kushte objekti, kushte elementare. Se kuadro ka të tova, shkupin nuk e di, po shkupin zdiskutohat, kemi kuadro të mirë tash, po mungon aparaturat, mungon funksionimi aparaturave, përgjithsi, unë e sa shof, shumë mjek të mirë kemi. Se disa funksionojnë tash repartit tjera, po kemi mjek radiolog të mirë tash, kemi mjek hirurg të mirë, kemi funksiona dhe neurohirurgia, funksionën. Mirë është, ama duhet të investohet, duhet të investohet. Përsa qërishë në Tetovë, spitalin e Tetovës. Fiksa shtu është, duhet të investohet ka do, sigurisht për këto drejtimet të cilat vërtet ja vlenë që të investohet më tepër, që të ketë kuadro më të mirë, më profesional, sepse të ke fundit ku nuk ke kushte dhe nuk mund të bësh profesionalizmin të nivej. Nuk mund të ushtrosh punën si duhet. Ashtu është. Me gjitha të rritja e pagave për 5%, si u duket kjo që së fund më është bërë sigurisht nga ministria? Të në drejten, punoj privat, po diçka që është arakë është, dhe me thonë 5%, nuk e di është roga basa, po është kujtestaria, tash, si një pikui në qan. Nuk e di sa është arsyshme 5% rogës. Du të rritë të roga basë, pastaj kujtestarit. Sigurisht që po. Me gjithë atë kishim një leramanin bisedave të shumë të ambi shëndecin, por ne kemi kohën e limituar, ne falimderojmë shumë për prezencën e juaj, sigurisht ne keni nderuar nga Tetova deri këtu, të jeni bashkë me ne dhe me shikuesit tanë, besoj që të takohemi sërisht në gjëra tjera për diskutuar sigurisht, dhe nuk do tjetë hera e parë dhe fundit që ishe pjesë e emisionit tonë. Shpresoj, kënaqësia ishte dhe imja, ju falimderit juve, stafit tuaj, televizorit TV Shenja.